është qelur në Muzeun Kombëtar Ikonografik Onufri në Berat e ekspozita Riksim në 3 ditë veshjet popullore të shqiptarve. Imazhet erdhën në qytetin e 1:1 dritareve si një retrospektiv përmes narrativës së celuloidit. Drejtori arkivave vendore Lorenza Galliu dhe drejtori i Muzeut Kombëtar Ikonografik Onufri Miklor Pasku u ndalin në disa elemente të ekspozitës. Ekspozitë me foto ku në fokus janë kostumet popullore shqiptare të treva të ndryshme, të viteve të shekujve të ndryshme historike. Përfaqëson një gamë të gjerë të kulturës sonë shqiptare, përfshirë trojës shqiptare edhe jashtë shtetit politik shqiptar. Shumë fotografi të vjetra të kostumeve të Beratit, të disa të cilave janë pjesë e arkivave të Shqipërisë dhe një pasurie jashtëzakonshme edhe për etnografike të trashëgimisë të Beratit. Mes materialeve të përzgjedhura për të ekspozuar gjendeshin imazhet e figurave të rëndësishme historike nën petkun e veshjes popullore, prijes fisnor, njerëz e letrave, mbrojtës së trojeve anëtare, burra, gra dhe fëmijë, të veshur me kostume popullore të trevave shqiptare, nga jugu, Shqipëria mesme dhe veriu vendit, erdhën së bashku në një ekspozitë që shpalos një pasuri të jashtëzakonshme shqiptare.